Udhëtim shpirtëror, cikël mësimesh katekizmi nga Anastasia Nullatos, kryepëshkopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë. Agonia e Gjethsemanis, pjesa e parë. Javën më të rëndësishme të vitit, kisha jonë sjell të gjallë përsëri përpara nesh pjesën më të rëndësishme të historisë së botës, pësimin e Zotit ton. Dhe na fton të ndjekim këto ngjarje trunditëse e të ndjejmë mesazhin shpëtimtar që ka për jetën ton. Le të përpiqemi të përfytyrojmë në mendimin ton një fazë nga pësimi i Zotit dhe të shikojmë se çfarë ka për të na thënë. Dolën nga Jerusalemi të heshtur dhe skeptik, kaluan porojën e Kedronit dhe nisën të ngjiten në kodrën që mbulohej nga ullinjt. Në atë zonë, ndodhej kopshti i një nxënësi të përkushtuar të Isuit. Aty kishte gjurmë të një mulliri të vjetër vaji, prej nga e kishte marrë dhe emrin ai vend. Në hebraisht, Gjethsemani do të thot mulli vaj. Në këtë vënd, Isui e kishte zakon të vinte të shpesh mbrëmjeve për të biseduar dhe për të lutur me nxënësit e ti. Nata e prillit, sa më shumë që shkonte ora, aq më transparente bëhej, ndërsa hëna pranverore ishte duke u ngjitur lart në qiell. Por në zemrat e 12 burrave që ecnin drejt malit të ullinjve, u nder një errësirë e çuditshme që gradualisht u bë edhe më e dendur. Rini këtu gjërsa të shkoj të lutem atje, u tha Zoti nxënësve të tij kur mbërritën në Gjethsemani. Qëndroi për pak kohë, e ndjeu zemrën teksa i shtrëngohej dhe për të thyer disi vetmin në të cilën po zhytej gjithnjë e më shumë, u bëri shenjë tre nxënësve që e ndinte se e ndjenin më shumë se të tjerët. Petroja, Jakovi dhe Joani u afruan dhe ecën disa metra së bashku me atë. Shpirti im është i hidhëruar deri në vdekje. Rini këtu dhe qëndroni zgjuar me mua. U tha me një zë të ngadalt e të mbushur plot dhimbje. Tre nxënësit e pa në heshtje me një tronditje të habitshme. Isui nuk priste përgjigje. Me hap të ngadalt, u tërhosh në hijet e thella të pemëve të ullinjve. Nxënësit e ndoqën me sy gjithë dëmshuri, por edhe pa ditur se çfarë duhet të bëni në ato çaste. Pas pak, e pan teksa ul në gjunjë pra një ullirit të nis lutjen e tij. Në fillim e kishte vështrimin e ngulitur në qiell, drita e hënës dhe hijet e pemëve që mbërrinin deri sipër tij, e theksonin më tepër atë agoni që e kishte pushtuar. Por pas pak lodhja e mposhti dashurin dhe dhimbjen. Dremitja që kishte ndjekur pas nxënësit për shumë kohë, arriti të mposht trupin e tyre të lodhur. I liroi nervat e tendosura, vuri në gjumë dhimbjen që ndjeni në zemrat e tyre, u mbylli syt dhe ra në një kapitje të thellë. Thank you.
Isu i tanim po e bënte atë betej titanike i vetëm, brënda e rësirës së natës, me Lot dhe djerës gjaku. Shikimi i ti hynor nuk njëjte kufizimet e vëndit dhe të kohës, kundronte dramën e tërë që do të pasonte. Kishte filluar nga i qas të jetonte. I jetoj mënyrën poshtëruese të arrestimit të ti, puthjen e Judës, vështrimet ironike dhe të mbushura me helm të antarve të sinedrit. Pyetjet që zinin frymën, shuplakën e shërbëtorit të kryepriftit, të qeshurat ironike, të pështyrat, përuljet, martirizimin e frikshëm, rrahjen me kamxhik nga ushtarët e vrazhdë romak. Shikonte kamxhikët e lëkurës me krem çahekuri në fund, të mbështillnin me furi trupin e tij dhe ta coptonin me një dhimbje të frikshme. Pa në fytyrat e tyre sarkazmën therëse, talljen e tyre. I tër trupi i dridhej teksa mendonte martirizimin. Djersa nisi të pikoj qurg, por Isui vazhdonte të kundronte. E pa veten e tij me kurorën me gjëmba dhe ropën e kuqe në pretorium, për para syve të turmës judaike, që e kërcënonte me grusht dhe teksa bërtiste në delir, hiqe, hiqe, kryqëzoje atë. Pastaj e pa veten kur pungjiste Golgothan e mundimshme dhe ta shtrinin për mbi drurin e palatuar. Dëgjoj zhurmën e çekanëve që e godisnin, ndjeu goshtët e hekur ta që po e mbërthenin, teksa i çanin pëllëmbët tej për tej, pastaj kryqi u ngrit. I tër trupi i qëndruar varur mbi katër plag. Agonia e tij arriti kulmin. Nga poshtë i vinin mallkimet, fjalët e hidhura plot sarkazmë, buzëqeshjet plot ligësi të kundërshtarëve të tij. Ju morën mend për një çast. Atë, po të jetë mundur, largoje prej meje këtë kup. Atë im, nëse është e mundur që kjo të jetë sipas planit tënd, le të ikë nga unë kupa e këtij pësimi. Por nuk ishte dhimbja trupore që i shkaktonte atë agoni të tmerrshme. Zoti nuk kishte frikë nga vdekja. Ai eci me dëshirën e tij, i vetëm drejt saj, me vetëdije dhe heroizëm. Vuante agonin, teksa shikonte atë çka fshihej brenda vdekjes së tij. Nuk bëhej thjesht fjalë që të vdiste. Në fakt, do të vdiste i ngarkuar me krimet, mashtrimet, krimet e mbarë botës, të gjitha tyre që jetuan nga epoka e Adamit deri në epokën e gjitha tyre që do të jetojnë me atë, pra të gjithë njerëzve që do të jetojnë deri në prishjen e botës. Por si mund të bëhej diçka e tillë? Përse tër ajo padrejtësi? Aty nuk bëhej fjalë për një padrejtësi, por për një mister të madh, që ishte misteri i dashurisë së Perëndisë. Zoti kur erdhi në tokë, në njerëzim, nuk donte të na fliste fjalë dhe teori si lajmë prurës dhe pastaj të largohej. Erdhi brenda gjinisë njerëzore dhe u bë një me atë, që të mund ta rikrijoj dhe ta ripërtëri, duhet të merrte mbi vete gjithçka. Por gjinia njerëzore ishte brumosur me mëkatin mbi të gjitha gjërat e tjera. E mbarti mbi veten e tij tër atë barë mëkati. Është udhëheqësi i njerëzve. Mori me heroizëm mbi veten e tij përgjegjësinë e popujve të gjithë njerëzimit dhe pranoi të ndëshkohet ai nga drejtësia hyjnore që të shpëtojnë nga dënimi vëllezërit e tij me të cilët u bashkua. Ai i mban mëkatet tona dhe përnevuan, kishte thënë para shumë shekujve zëri i profetit Isaia. Isui që nuk u gjet kurrë në errësirën, qoftë edhe të gabimit më të vogël, shikon tërë atë mal aq të madh mëkati të bjerë mbi të. Ndjen ankthin të mbështjellë. Atë, nëse është e mundur le të largohet kjo kupë prej meje. Zoti ynë në tokë, djersa e agonisë së tij, e mbështjell të gjithin dhe e mbyt. Por jo si dua unë, por si do ti, vazhdon të thotë.
të mos bëhet si që dua unë, por të bëhet si pas asaj që do ti o atë qiellor. Nënshtrohet me durim të madh tek vullneti i atit qiellor. Mëkati që ndoti gjini njerëzore, egoizmi dhe mosbindja e të parakrijuarve, kam për të mposhtur me prolësinë e skajshme dhe bindjen e Adamit të ri, të njeriu të ri, të Isu Krishtit. Ai nënshtrohet plotësisht vullnetit të atit qiellor, sa do ta sulmojnë dallgët e forta të dhimbjes dhe të vuajtjes. Dëgjuat, udhëtim shpirtëror. Cikël mësimesh katekizmi nga Anastasia Nullatos, Kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.